Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Dëgjues të nderuar, në radhë të parë uroj një xhuma të begat për gjithë secilin prej jush, qoftë një ditë me begati prej Zotit, me mëshirë dhe falje, që të na falen të gjitha gjunahet që I kemi bërë më përpara apo edhe midis dy xhumave. Së bashku sot do të trajtojmë një temë e një rëndësie të veçantë për sa I përket aspektit të marrëdhënies individuale me Allahun xhelleshanu. Dhe ky aspekt është devotshmëria që ne duhet të kemi kashi Allahu xhelleshanu, pra të qenit I devotshëm, të qenit I qëndrueshëm në urdhëresat e Zotit xhelleshanu, në ato urdhëresat të cilat ai I ka urdhëruar për ne dhe që me mundësit tona maksimale përpiqemi t'i zbatojmë ato në jetën tonë. Por do të shikojmë aspektin e devotshmërisë me disa mesazhe interesante dhe specifike të cilat na I ka dhënë Imami I nderuar, I mirënjohuri Imam Gazaliu, Zoti qoftë I kënaqur me të. Në radhë parë, patjetër që synimi jonë si besimtar është që të kemi një jetë të tillë që në pamjen e parë, në zbatimin e kësaj jete, në praktikimin e kësaj jete tonë, ajsa Allahu na ka dhënë jetë gjatësi, ta kemi atë të kornizuar në urdhëresat e Allahu xhelleshanu, dhe ky është synimi kryesor I çdo besimtari. Por patjetër që edhe mirëqenia kërkosh riskun prej Allahut, të kërkosh një jetë më të mirë, një jetë komode, e është prej cilësive të besimtarit, se profeti I nderuar, Muhammedi a.s. në hadithin e ti, e ka vendosur shumë qartë këtë parim, ku thotë se besimtari I pasur është më I mirë se besimtari I varfër, besimtari fuqishëm është më I mirë se besimtari I dobët, besimtari I ditur është më I mirë se besimtari I paditur. Pra gjithmonë më e mira kërkohet, më e mira këshillohet nga Islami, nga urdhëresat hyjnore dhe nga vetë tradita e profetit Muhammed alayhi salatu wassalam. Dhe patjetër që do donim të kishim një çels, që si të gjinim një ekuilibër që patjetër të ruanim marrëdhënien me Allahun xhaleshanu, kornizën e urdhëresave fetare, por edhe të ishim të suksesshëm në jetën e kësaj bote. Dhe patjetër, dhe duhet të jemi të bindur për këtë që çelësi I këtij suksesi është vetëm se devotshmëria. Po të shikojmë në Kur'anin fisnik, në ajete të specifikuara prej sureve të ndryshme të tij, kemi thënie të Allahu xhelleshanu, ajete të tij të cilat duke e përmendur devotshmërinë si cilësi, shikon edhe frytet e saj. Për shembull do të shikojmë në surën Talak disa ajete të një pasnjëshme ku Allahu xhaleshanu thot: "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." E kush është I devotshëm ndaj Allahut, do t'i japi atij rrugëzgjidhje, pra nga çdo problem, shqetësim që mund kemi në jetën e kësaj bote. Mjafton të jesh I devotshëm dhe do të vi rrugëzgjidhja, do të vi zgjidhja e problemeve të cilat ti mund të hasësh çdo ditë. Gjithashtu thotë që devotshmëria bëhet shkak për furnizim. Dhe thotë: "Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib." Dhe Allahu këtë individ që tregon I devotshëm me Allahun, do ta furnizojë atë nga drejtime të cilat ai as nuk mund të imagjinonte dot. Dhe do të shikosh që duke qenë I devotshëm kësaj Allahu xhaleshanu, do të shikosh që do të shtohet edhe risku. Sepse ti përpiqesh me devotshmërinë tënde mos të shkelesh në haram. Dhe ruajtja jote për mos fituar pasuri haram, do të shikosh që do të shpërblehet nga Allahu xhaleshanu me pasuri halal dhe në mënyrë që ti as mund ta kuptosh se nga se erdhi. Sepse Allahu xhaleshanu e ka premtuar këtë gjë. Do të shikojmë që devotshmëria është shkak për lehtësimin e jetës tonë. Dhe thotë Allahu xhaleshanu: "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Dhe ati personi që tregohet I devotshëm me Allahun xhaleshanu, prej Allahut do të ketë lehtësim të të gjitha çështjeve dhe problematikave në jetën e tij. Dhe jo vetëm kaq.
do të shikojmë që devotshmëria na orienton neve edhe drejt ahiretit, prej mirësive dhe begative dhe shpërblimeve që robit e Allahut do të marrin vetëm se janë të devotshëm. Dhe thotë Allahu Gjellëshanu, wa me jetë të kilaha, ju kefir anhu se i ati, wa ju a adhim lehu e gjra. E kush është i devotshëm, kërshi Allahu të ti, kërshi Zotit të ti, Allahu Gjellëshanu hu, do t'ja fal ati gjunahet dhe do t'ja rris shpërblimin e punve të cilët a i vepron për kënësit Allahu Gjellëshanu. Devotshmëria, pa tjetër, është shkak që të kemi më pranë Allahun Gjellëshanu, dhe thotë Allahu të kullahë, wa alamu anna Allahe ma'al muttaqin, dhe jini të devotshëm me Allahun, dhe jini të bindur, dijeni se Allahu është me të devotshmit. Pra, me anë të devotshmërisë, Allahun e bëjmë për vete, Allahu na do, Allahu do tjetë pranë me ne. Pa tjetër, devotshmëria gjithashtu është shkak për të fituar dashurin e Allahu Gjellëshanu dhe Allahu thot, inna Allahe juhibbul muttaqin, Allahu i do ata të cilët tregohen të devotshëm. Pra, devotshmëria në këto aspektet të cilët e përmendem, apo edhe në aspektet të ndryshme të cilët i mësojmë për Kur'anin fisnik, ka me të vërte një dobi të madhe në jetën e besimtarit. Por, me të drejt, mund të pyesim se çfarë është devotshmëria. A është diçka e cila bëhet në pamje të jashtme, në të dukur, apo është diçka e cila bëhet në të fshehtën e njeriu në zemër. Mund të themi se, apo siç na kanë këshilluar dietarët, se patjetër ka punë të cilat për t'u treguar që je i devotshëm kësaj atyre punëve, bëhen me veprime, siç është falja e namazit, siç është shkurja në haxh, siç është agjërimi, pra është diçka e cila është e jashtme, apo ndoshta dhënja e një sadakaje, dhënja e zekatit, pra devotshmëri kjo e cila veprohet me anë të gjymtyrve. Por, a mund të kenë vlerë këto punë të cilat bëhen në të dukje, në pamjen e jashtme, pra në dukje, nëse ne nuk do të kemi devotshmërinë e fshehtë e cila është në zemrën tonë? Dhe kjo patjetër që nuk do të kishte asnjë vlerë. Sepse devotshmëria e vërtet, esenca e saj, është në zemrën e besimtarit. Ashtu siç profeti alayhis salam e ka goditur krahërorin e tij dy herë dhe tha që devotshmëria është këtu dhe devotshmëria është këtu. Pra duke pasur për synim zemrën. Dhe jo më kot, Imam Gazaliu do të thoshte tekstualisht se ka disa adhurime të cilat bëhen me zemër dhe janë më të rëndësishme se adhurime të cilat bëhen me anë të gjymtyrve. Dhe thot se një grimc e vogël e punëve të zemrës mund të arri shpërblime të mëdha që punët e gjymtyrve nuk do t'i arrinin ato kur. Dhe këto punë dhe këto shpërblime mund të ishin sa malet e larta. Dhe ka cilësuar që punë të tilla, pra punë të zemrës, janë këto, tevakul, mbështetja ndaj Allahut Gjellëshanu, rigja, shpresa ndaj mëshirës e Allahut Gjellëshanu, khaufi, frika ndaj dënimit e Allahut Gjellëshanu, elhaja, turp, që ke ndaj Allahut Gjellëshanu, elhub, dashuria për Allahun Gjellëshanu, hamdi, falenderimi për Allahun Gjellëshanu, sabri, të durosh ndaj gjërave cilat të godasin në këtë botë për kënaqësitë Allahut Gjellëshanu, hubbu fillah wa bu'du lillah fillah, pra hubbu, të duash për Allah dhe të uresh për Allah, pra dhe të përkujtosh se do të kthehesh tek Allahu Gjellëshanu dhe të obeja, pra pendimi ndaj gabimet të cilat i ke bërë, dhe po të shikojmë të gjitha këto janë punë të zemrës, të cilat mund të bëhen vetëm me anë të zemrës, dhe kur njeriu i ushqen këto ndjesi, këto punë në zemrën e tij, pra ashtu siç tha Imam Gazaliu,
mund të fitoj me të vërtet se vape sa malet e mëdhej, që ti nuk mund të kuptosh. Për faktin sepse janë punë të cilat bëhen me anë të zemrës dhe ajo pra është devotshmëria e vërtet tek Allahu Xhelleshanu. Dhe pikërisht, këto janë punë shumë të rëndësishme në jetën e një besimtari, sepse e orienton besimtarin nga një praktik e jashtme drejt një praktike të fshehtë, të brendshme, të cilën ai e ka në marrëdhënie individuale me Allahun Xhelleshanu dhe askush nuk e di, askush nuk e shikon. Dhe ushqyerja e zemrës me këto punë të mira, të vlerësuara dhe me shpërblime të mëdha, patjetër që më pas neve do të na japin kualitet edhe në të jashtëmen e punëve tona. Sepse ka një dallim thelbësor midis punëve të jashtme dhe punëve të zemrës. Mund të themi se punët e jashtme me anë të gjymtyrve mund t'i bëjmë gjithë secili prej nesh, qofshin të mira, qofshin edhe gjunahe të cilat mund t'i veprojmë. Mund të veprojmë gjunahe me anë të gjymtyrve, por nëse nuk e kemi kaluar këtë gjunahe në zemrën, elhamdulillah, sepse kemi teuben, kemi pendimin, kemi istikfarin, i cili me anë të një pendimi, ti tek Allahu Xhelleshanu kërkon të falësh dhe ai patjetër që të fal, nëse pendimi është me sinqeritet dhe me atë shpresën e faljes Allahu Xhelleshanu. Mirë, për problemi është nëse ky gjunah që bëhet me anë të gjymtyrve e ka zanafillën prej zemrës. Atëherë ky me të vërtetë është një gjunah i cili është më i rëndë se gjunahet e gjymtyrve dhe të pendohesh për gjunahet e zemrës është shumë e vështirë. Dhe në fakt ky është dallimi midis Ademit alayhiselam dhe shejtanit të mallkuar. Për faktin se Ademi alayhiselam dhe bashkëshorti i tij Havaja alayhiselam, gjunahet të cilët e vepruan ato të dy ishte gjuna me anë të gjymtyrve. Dhe po të shikojmë me një erë mbasi e kuptuan gjunahun e gjymtyrve të tyre, pra që nuk ishte gjuna në zemër, u drejtuan më njëherë të pendohen tek Allahu Xhelleshanu dhe thanë, siç tregon Allahu në surën Araf 23, qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakuna min al-khasirin. O Allahu ynë, o Zoti ynë, me të vërtetë që e kemi futur veten tonë në gjuna, i kemi bërë pa drejtësi. E nëse ti, o Allah, nuk na fal dhe nuk na mëshiron, ne do të jemi më të vërtet nga njerëzit e humbur, nga njerëzit e shkatruar. Dhe dihet që ju pranua pendimi Ademit alayhiselam se gjunau ishte me anë të gjymtyrve. Nuk e kishte zanafillën në zemër. Ndërsa iblisi i mallkuar, shejtani i mallkuar, gjunaun që bëri karshi Allahu Xhelleshanu duke mos ju bindur urdhrit që të bije në sesh dhe në shejë respekti karshi Ademit alayhiselam, nuk ishte gjuna me anë të gjymtyrve, por ishte gjuna me anë të zemrës. Dhe po të shikojmë dialogimin midis Allahut dhe iblisit, Allahu i drejtohet në surën Sad, shpjegohet në disa versione të tjera, në disa sure, dhe thotë: Ja iblisu, ma menaka an tasjuda lima khalaqtu bi yaday. O iblis, drejtohet Allahu, çfarë të pengoi ty që të bësh sejdë kashi robit tim të cilin e kam krijuar me duart e mia? Iblisi si përgjigjet: Qala ana khayru minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Sepse tha, un jam më i mirë se ai, e ke krijuar atë prej balte, ndërsa mua me ke krijuar prej zjarri. Pra çfarë kemi të bëjmë këtu? Kemi të bëjmë me një gjuna të zemrës që në këtë rast është mendje madhësia. Dhe që shejtani për këtë fakt të smundjes së zemrës së tij, ai meritoi që të jetë përgjithmonë i mallkuar dhe i destinuar me dënim të përjetshëm. Jo më kot edhe Imam Gazaliu në veprën e tij të famshme Ihya Ulumuddin ka një kapitull të cilin e ka titulluar Shkatërrueset. Dhe nga këto shkatërrueset ka përmendur 9 pika kryesore, të cilët kanë të bëjnë pikërisht me
sëmundjet e zemrës me gjunaun i cili e ka burimin prej zemrës. Dhe ka thënë, këto janë shkatruese dhe duhet të kemi kujdes sepse janë gjunaet e zemrës dhe e shkatrojnë jetën e njerëzit si në këtë botë, por dhe më e keqja në botën e ahiretit. Dhe nga këto shkatrueset ai përmend mendje madhsinë, të cilën sa e përmendë me shejtanin e mallkuar. Vetpëlqimi, syfaqësia, kopracia, dashuria e kësaj bote, dashuria për para dhe pushtet, smira, urrejtja dhe zemrimi, dhe çdo gjë tjetër që ka të bëjë në këtë atmosferë natyre të zemrës së njeriu. Pra, gjërat të cilat me të vërtetë zemrën e njeriu do ta shkatërrojnë. Dhe të gjitha këto, nëse ne do t'i largonim nga zemra jon dhe do të përpiqeshim çdo ditë e jetës tonë që këto shkatërruese të cilësuar nga Imam Gazaliu t'i largonim për jetës tonë, kjo në fakt do të ishte devotshmëria e vërtet e zemrës. Sepse njeriu me të vërtet do të përpiqej që të pastronte zemrën e tij, që para Allahut xhaleshanu të dilte me një zemër të pastër ditën e gjykimit dhe patjetër që një zemër e pastër ditën e gjykimit nga sidomos këto gjunaet shkatruese për jetën e njeriu nuk do të thotë gjë tjetër vetë se do të meritosh mëshirën e Allahut xhaleshanu dhe do të meritosh shpërblimet e tij në xhenetet e Allahut xhaleshanu. Prandaj Allahu thot në surën Shuara 3 ajetet e 1-pasnjëshme 88 deri në ajetin e 90, ku pikërisht na orienton që të dalim para ti ditën e gjykimit me një zemër të pastër, të pastruar pikërisht nga të gjithë këto veprime shkatruese. Dhe thot Allahu: "Yawma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allahu biqalbin selim wa uzlifatil jannatu lil muttaqin." Në ditën kur askujt nuk do t'i bëj dobi as pasuria dhe as fëmijët e tij, por dobi atë ditë para Allahu xhaleshanu illa men atallahu biqalbin selim, vetëm ai që do të paraqitet para Allahu xhaleshanu me një zemër të pastër. Të pikërisht kjo kategori njerëzish, thot Allahu xhaleshanu, atë ditë xheneti do t'u afrohet besimtarve të devotshëm. Pra xheneti është për besimtarët e devotshëm, të cilët u kujdesen në jetën e tyre për të jetuar nën kornizën e urdhëresave të Allahu xhaleshanu, duke u kujdesur për zemrën e tyre, për një zemër e cila të dali tek Allahu xhaleshanu ditën e gjykimit e pastër, e devotshme, dhe në këtë lloj forme ai të meritoj shpërblimet e Allahut të madhëruar, të cilat do të jenë shpërblimet të tilla që syri nuk i ka parë, veshi nuk i ka dëgjuar dhe mendja e njerëzit as nuk mund t'i mendoj ato shpërblime. Allahu na bëft prej të devotshmëve, Allahu na bëft prej atyre të cilët jetojnë në rrugën e Allahut xhaleshanu të palëkundur dhe na shpërblen me xhenetet e tij të larta Firdaus. Walhamdulillahi rabbil alamin.